Shkodra mëngjesin e sotëm është zhuar e ngjyrosur, jo nga ngjyrat, por nga flamujt e partive politike, të cilat e kanë kthyer çdo cep të Shkodrës në arenë force, ku u zhvendos më shumë flamuj duke harruar ndoshta, me pat drejt, se shkodranët e kanë flamurin e tyre, e kanë flamurin që i përfaqëson ata, flamurin e bashkisë së Shkodrës. Ndoshta kjo fushat do të shënohet me zeza jo për nga akuzat politike, por pikrisht nga flamuj që po valvite në çdo anë të Shkodrës, duke prishur imazhin e një qyteti simbol traditës dhe të kulturës, simbol qytetrimit, imazh që sot pa frik, mund thuhet që u shkërmoq nga ato që nesër do të na drejtojnë. Star Plus ka vëzhguar nga afër që në mëngjes qytetin, një qytet që në një pjesë është blu dhe në një pjesë është i kuq, duke ndarë ndoshta dhe me pa drejt zonat e përkatësive partijake, që në të vërtet nuk kanë asnjë lidhje, thjesht dëshire subjekteve politike, por të mbushur sheshet me flamuj, që nuk sjellin asgjë më shumë, se sa një imazh as pak pozitiv, për kedo që viziton Shkodrën. Flamuj në çdo kënd, por që nuk sjellin asnjë ndryshim, asnjë përpjekje përparimtare apo europiane, për cilën kandidatët zotohen, por thjesht na kthejnë pas në kohë, në flamujt e melankolisë, së cilës i shkroi aq bukur Migjeni i gjithkohëve. Në vendin ton, ku do valojnë flamujt e një melankolie trishtueshme, dhe askush s'mund thotë se këtu rron një popull që ndërton diçka të re. Aty këtu, në hijet e flamujve mund të shihet një mund, një përpjekje e madhe për mi vdekje, për të pjell diçka të madhe, për të qitë në dritë, një gjind. Nga ajo përpjekje lind vetëm një mi, dhe kështu kjo komedi na plas dellin e gazit, nësa prej marazit përcasim, në parkun e çdo banese, ku ka ndo i shej jetese, valon nga një flamur, melankolie trishtueshme.